Kryetari i komunës Shaqir Tota i bashkëshoqëruar nga nënkryetari Kujtë Mëgashi, stafi i tij si dhe drejtorët Qeli Lamaj, Islamu Kemeri e të tjerë. Sot kanë vizituar punimet që po bëhen në rrugën Marin Barleti si dhe rrugët e tjera, pjesë ku vizitohen shumë nga të rinjët të këtij qyteti dhe vizitorë të brendshëm e të jashtëm. Me këtë rast, kryetari Tota i tha se jemi këtu për të parë punimet që po bëhen në shtrimin e kaldërmit në mënyrë profesionale nga kompania dhe po kështu me mjeshtër të sjellur nga Italia dhe tashmë kjo pjesë do të bëhet aset ballkanik për bukuri. Kjo pjesë tashmë po përfundon edhe me pjesë të bukur të bashkangjitur të Shadërvanit. Ne vazhdojmë punë të mira, tha kryetari Totaj. Që po shihet në pjesë periferike të Shadërvanit kanë vazhdu punimet, edhe është bo shtrimi i kubzave, i kaldërmës, edhe që shpërshijet puna kvalitative e dorës që duhet me falemderu mjeshtërve të cilët kanë prunë një standard shumë të lartë të punës së tillë nga Italia, e ka zbukuru këtë pjesë të qytetit, edhe po vazhdon që pasi të kompletohet edhe rruga Marin Barleti, me një farë mënyrë të kompletohet komplet infrastruktura toksore e Shadërvanit, për me ashtu Shadërvanit një vlerë, shtesë, një sharm të jashtëzakonshëm. Kjo pjesa këtu njihet si pjesë ku gravitojnë shumë matri për shkak të kafeterive, edhe ku të kompletohet edhe rruga Marin Barleti, me të vërtet bëhet një pamje jashtëzakonshme edhe një përjetim i veçantë, jo vetëm për banorët e Prizrenit, po edhe për gjithë vizitorët e rastit që vinë. Edhe kjo edhe një herë e rikonfirmon përkushtimin e qeverisjes lokale se Shadërvanin do të trajtojmë me kujdes të veçantë, sepse është vlerë e shtuar edhe atrakcion jo vetëm për Prizrenin, as për Kosovën, po për komplet Ballkanin edhe rajonin, sepse kemi pa që ka shumë vizitorë, edhe të gjithë janë të kënaqur, të gjithë e njohin punën dhe kvalitetin e punëve që ka ndodhur në mandatin tonë duke rivitalizu komplet Shadërvanin përmes një projekti që është zbatuar nga Drejtoria e Shërbimeve Publike edhe është bërë një punë e jashtëzakonshme. Drejtori i Shërbimeve Publike Qeli Lamaj pohoi se ky është njëri nga projektet tona sa i përket rregullimit të përgjithshëm të zonës historike të Prizrenit, secila nga këto zona tashmë do të rregullohet dhe do të bëhet sipas standardeve më të mira të trashëgimisë. Kurse në projektin e vitit që vije është edhe renovimi i tërësishëm i qendrës Evropa dhe kështu secila pjesë e Prizrenit do të jetë bukurinë vete, tha drejtori Lamaj. Gjithsesi ne nuk jena ndalë vetëm me sheshin e Shadërvanit, po me komplet zonën historike të Prizrenit, zonën e parë, vazhdohet me kaldërm. Nuk do ndalemi, domethënë, edhe gjatë mandatit tjetër të qeverisës së zotit Totaj. Edhe komplet zona e parë historike do të trajtohet jo vetëm kaldërmi, po komplet infrastruktura nëntoksore, prej ujësillëseve, kanalizimeve, gypave nëntoksore, edhe të rrymës edhe të ndriçimit publik, kështu që vazhdohet me punimet e mira. Këtu mbrapa nesh e keni edhe qendrën Evropa, ku sot e parë që është mjaft e damtuar dhe shumë shpejt kena me pa dhe renovimin komplet të qendrës Evropa. Punimet në qendrën historike tashmë po bëhen vërtet një aset i rrallë jo vetëm i trashëgimisë, por edhe i bukurisë së Prizrenit historik.